falënderoj të rishikues. Ju flas nga studio emisionet Opinion Plus si çdo të hënë në orën 22 në këtë intervistë me zotin Sabri Godo, kryetari i asamblesë kombëtare të Partisë Republikane, një prej figurave jo vetëm themelues dhe kryetar historik i kësaj partie, por një prej figurave përfshim më të rëndësishme që prej themelimit të saj. Zoti Godo ka ardhur për të folur mbi atë që ka ndodhur në Gërdes, mbi përgjegjësitë e Partisë Republikane, mbi raportet që kjo parti do të ketë më pas me Partinë Demokratike dhe me koalicionin qeverisës, si dhe për disa probleme që lidhen me ligjin elektoral dhe me atë më të rëndësishmin që pritet ndodhë 3 ditë më pas, pra hyrjen e Shqipërisë dhe marrjen e ftesës zyrtare nga Shqipëria për aderimin në Aleancën Atlantikut, një prej aleancave më të fuqishme politike dhe ushtarake të botës, aleanca ushtarake dhe politike më fuqishme e botës. Do t'i godo, mirë mbrëmë, mirë se keni ardhur. Sikur se thash, tema do të fokusohet tek një ngjarje e cila që prej dy javësh ka lënë gjurmë shumë thellë në shoqërinë shqiptare, që lidhet me shpërthimin e 15 marsit në Gërdec, në fshatin pranë Vorës, pranë në bashkinë e Vorës, e cila e ngjarje e cila solli 24 të vdekur deri tani, një numër shumë të madh plagosurish, dëme të jashtëzakonshme materiale, por mbi të gjitha që një traumë e cila ngriti një pikë pyetje të madhe. Pse nuk reagoi dot shteti? Pse dështoi shteti në perëndimin e një ngjarje tillë të madhe? Meqense këtë pyetje unë kam drejtuar shumë persona dhe nuk kam marrë përgjigje, do doja ta dija nga ju një opinion të përmbledhur mundësisht me pak fjalë. Pse dështoi shteti në Gërdec? Sepse nuk funksionon. Çto më thënë nuk funksionon? E marrë që nga kreu, nga ministrit, dhe deri në atë që quhet bazë në pushtetin lokal. Në të gjitha allokat e veta. Tani ne, si vënd, kemi një përvoj shumë të idhur me njarjet tila. E kjo fse këthejemi me mëndjet e 97-a. Që në numri i viktimave dhe nga dëmi që u bë, mund të thuhet se ishte 100 herë me e madhe se kjo që ndodhi në Gërdec. Paj mënd që u shkatruan të tëra shkollat, spitalet, hotelet, ndërtesat, çdo gjë që ishte publike dhe mban të emrin shtet, që një dëmi pa logaritëshëm, edhe logaritën rreth 3.000 të vrarë. Por ajo ishte disi e shtrirë në kohë dhe e përhapur në tërë vendin, kuse kjo tani ishte një goditje krejtë e befasishme dhe e përqendruar në një fshat të vetëm, që spërkati disi me gjakë dhe fshatrat të rrotull. Dhe prandaj, me të drejtë shkaktoi një tronditje të madhe tek njerëzit. Zoti Godo, pse nuk funksionon shteti? Unë them se duhen norma të tjera. Çto do të thënë norma të tjera? Unë shoh, megjithëse nuk është rasti tani, shoh për shembull ç'bëhet në disa ministri. Kanë një punë sa në ministri atje që është e çuditshme ta besosh që mund të mos e kenë takuar ministrin për 2 vjet radhas. Që banojnë në ministri, punojnë atje. Sepse ministri, 2 ditë në javë do të vejë në kuvënd, se duhet të votoj atje. Po. 2 ditë duhet të vejë në mbledhjen e qeverisë, se nuk e lë doktor Berisha të mungojë. Pastaj një workshop, pastaj një seminar, pastaj një ultim jashtë shtetit. Dhe në një ditë kur ministri shkon në zyrë, atje i vërshojnë deputetët, simpatizantët partiak, do e mos edhe miqt personal, dhe kështu mua më duket se disa ministra nuk arrin të vënë në punë ministrit e tyre. Dy pyetje kam, zoti Godo, në këtë logjikë ju thoni. Jo, në qofë se më lejon të vazhdoj më te identime, pse nuk funksionon shteti. Në qofë se zbresim në atë që quhet bazë, pastaj në pushtetin lokal aty, aty kemi një anomali që nuk e di për sa kohë do të zgjati. Shefat i arsimit, i buqësis, këj a i tërë shefat që janë atje në rreth dhe qeverisin, janë të tërë të varur në ministrat përkatës në Tiranë. Dhe ai asë që denjon të thotë mirë mëngjes kryetarit të bashkisë. Dhe ndodhë që një shef atje, për një javë me radhë të mos shkoj fare në zyrë, po të ishte se ka shkon të inspektoj shkollat ku ma gjenë, por inë qytetat je meret me punë të vetë, asë njeri nuk i kërkon logari. Kjo e gjitha duhet të ndryshoj. Duhet këtu flitet për reformë, ose flitet për ndryshime në qeveri. Në qofë se do të ecim vetëm me ndryshime në qeveri, nuk kemi gjenë vijë. Gjithë se si tiri këthejmë dhe njerë këti problemi, zë të gotë, se do të ju pysë më pas për ndryshime në qeveri.
A ju duket normali që mas 18 vjetës politika aktive të vini një moment në studi dhe të toni shteti nuk funksionon dhe duhet ndruar i gjithi? Do më thënë, jo shteti, po mënyre funksionimi ti. Tani, asgjë nuk duhet marrë në kuptimin absolut të fjales. Kur tem nuk funksionon, nuk kryen të gjitha detyrat që ka marrë përsi për të bëj. Dhe njëna më themeloret është ajo e mbrojtje si jetës i qytetarve. Garantimin, sigurin personale dhe të pronës individit. Një shtet që nuk të përgjigjet për këtë, atëre do e mos do të kryohet një mos pajtim ndërmjet qytetarit dhe ati qeverisë. Çna duhet një shtet që përveç këtyre shpërthimeve që kemi, që na ndodhin her pas here, dhe që kanë traumatizuar vendin, dhe kanë disa here kanë quar në buzën e greminës. Përveç këtyre, kemi një ngjarje të përditshme që me të vërtet në mbajnë një gjendje alarmi. Ja, ju si televizion, çdo ditë jepni lajme për incidente rrugore me dy të vrarë, me tre të vrarë. Kjo është prapë pavësi e shtetit, zotëri. Pastaj, do e mos. Zotëri Koto. Atëre, që na duhet një shtet që nuk funksionon? Po këtë shtet kemi dhe duhet të ndryshemi me këtë shtet. Nuk mund të ndrojmë me një shtet tjetër për fatë të keqë. Ose merë vrasjet për shëmbullje. Për i që gjitha një e thotë për shkaqje banale. Po kemi një klasë drejtuese të paaftë aktualisht. Po kemi një majorancë të paaftë. Klasa drejtuese dhe shteti janë në njëjtë gjë. Por në qofë se flasim për klasën politike në tërsi, atëre vjen puna të rotacioni, që njëherë kemi njërën palë dhe pastaj palën tjetër. Atëre, mos ka ardhur koha që të ndryshohet kjo majorancë, zoti Koto? Jo, unë them se çfarë duhet të bëj kjo majorancë, po të më lejoje ta qoje pak më tej mendimin tim, them si duhet të ndryshoj. Sepse, tashmë të gjithë janë të bindur që pas 5 prillit, kur ta kemi marrë këtë ftesën për NATO, do të bëhet disa thonë një ndryshim i madh në qeveri. Dhe nuk dihet a do të mbeten 2-3 ministra nga këta që janë, kurse tjerët do të zëvendësohen. Do me thënë a i që kreson qeverin, ndjen nevojen që të ripërtëri ekipin, ndryshe nuk mund të zgjidhë problemet e shumë të që ka përpara, ndryshe nuk mund të paraqitet në zgjedhjet e ardhme. Njerëzit janë, por njerëzit duhen vënë në provë. Dhe kur njeriu i ngarkon një punë, a i fillon e zhvillon brënda vetës energji që nuk t'i priste mëndja. Dhe thua ku pas kam qënë, që se kam gjetur të njeri më parë. Me qënë se u futëm të rekompozimi qeverisë dhe ndryshimet qeveritare, a mund në toni, cilat janë ato digastere që si pas jush nuk kanë funksionuar? Që i kam bërë shtetin të mos funksionoj? Jo, këtë nuk e bëj do të se pas taj nesër do të ndeshja në armiqësin e hapët të disa ministrave. Atere ka, t'ju a bërë përdi ndryshe. Dhe mund të teme dhe këtë, i dashur, që nuk mund të flasë me kompetencë, të teme me dëvërtet, cilat janë ministrit që nuk kanë funksionuar, ku nuk ndizet drita jeshile, ka dikasteri që nuk kanë funksionuar. Po ju, gjithësësi, po evidentoni faktin që shteti nuk funksionoi, thakë, dhe që duhet ndryshuar diçka dhe për t'i vënë njerëzit në punë, për gjithur njerëzit e durë dhe për t'i vënë ata në punë. Po jo për pyetje ndryshe, cilat janë ata njerëz durë që si pas jush duke u vënë në punë mund t'i japin rezultate? Këshihni për shembull brenda majorancës. Nuk e di, unë nuk kam ardhur këtu me një listë emrash. Nuk isha i përgatitur për një pyetje të tillë, po edhe sikur të më japësh shkohë të mendojmë, prapë është vështirë të gjej se cilët janë, duhet jesh në kontakt me njerëzit që të mund të njohësh, duhet i shikosh në punë sipër, të kesh disa prova, të kesh disa sinjale se cili nga këta mund të vihet në provë dhe të shikosh se çfarë energjish dalin prej tij. Atëherë cilët janë sektorët, jo individët që ju mendoni që kanë qenë defektuozë këtij gjeje? Ja, unë kam një mendim tjetër. Unë them që nuk është vetë çështje e individësh, nuk është puna vetëm të zgjedhim njerëzit më të mirë që na duhen sot për të qeverisur. Duhet të ndryshojmë formën e qeverisjes. Duhet ata në punësit e shumë që rinë në dikasterë dhe janë latent atje, që si nisa të toshja, duhet të vijen në punë. Dhe ndofta si pas me e ka ardhur koha, që përveç statusit të në punësit, qeveria të ketë me të një kontrat tre vjeqare në cilën t'i përcaktoj qartë edhe detyrat që duhet të bëjë.
Dhe në qofë se nisë kjo në lartë poshtë. Për e po thoni që ligji për punësin civil të ndryshoj? Po, atere them që si kur të kishim një administrat të tilë, them që gërdeci nuk do të kishtë ndodhur. Atere për parës... Sepse do të ishin në qofë se të gjitha organet, organizmat që kemi në qendrë dhe në bazë do të bënin punë e tyre, dikush do kishte parë më në fundë. Këta qindra kamion të ngarkuar me municion, që kanë lëvizur në përrrugët e Shqipërisë në drejtimet më të ndryshme për të grumbulluar këtu në Gërdec. Kamion të rënd, me tonazhe të rënda, që kanë mbartur municion e në mes të ditës. S'kanë qenë ilegal, zoti Godo, kanë qenë të licencuar nga ministria. Po. Dhe nën... Por kush e ka ditur këtë? Ja unë e ti ulltojmë shpesh në për Shqipëri. A në karë në rastin në njerë të shikojmë se për paranesh është një kamion i cili për një incident që mund t'i ndodhë atje, mund të hedhë në erë që gjenë në rrugë a i edhe qka në të majtën djatë të rrugës. Arim përsërit e përgjësi e shtetit. A është kjo një përgjësi direkte Partisë Republikane, zoti Godo? Që përfaqësojnë qeveri pikrish me Ministrin e Mbrojtjes? Tani, në qovë se duhet flasë për Partinë Republikane, kam disa gjera të them. Këto janë dy gjera të ndryshme tani. Ne kemi një ministrë në qeveri dhe i ka punuar me qeverin, ka qenë në ekip qeveritar, ka bërë detyrën e ti dhe deri tani shtën që ka bërë mëse miri, kurse Partia Republikane është një formacion politik që ka zhvillimet e vetë, ka historinë e vetë, ka dhe programin e vetë. Dhe Ministri e Mbrojtje e Partia Republikane nuk janë e njëjta gjë. Cila është përgjësia? Sepse mund të, fjala vjen Fatmir Mediu, mund të ishte Ministri i Arsimit dhe ne nuk do të shpallnim arsimin pranë të Partisë Republikane. Cila është përgjësia direkte e zotit Mediu në këtë ngjarje, zoti Godo, si pas jush? Ne mlodhëm kryesinë e partisë. Unë e kam ndjekur edhe personalisht këtë kam qenë për ditë afër me Fatmirin, kam patur mundësi të informohem dhe unë mund të them me një farë garancije se përsa i takon përgjegjësisë administrative, Fatmiri ka kartrat në regull. Qëto më thëmë përgjegjësi administrative dhe qëto më thëmë të kesh kartrat në regull? Do të thotë që ty të të kenë përgatitur urdhrat të tjerët, dhe ti si ministri ke miratuar këto urdhra, dhe ti nuk ke ndërhyrë për t'i shtremëruar këto. Ti ke dhenë porosi vetëm të zbatohen. Shtabi përgjithësim ka deklaruar që nuk është njohur fare me këtë, me vëndin dhe procedurën. Nëse tani, kur vjen puna që ndodhë diçka se cili përpiqet të krijojë rreth vetes një gardë mbrojtje, dhe unë them më mirë tani më njanojmë në bisedat tonë këtë, jo sepse dua të shmangim unë, por sepse këtu tani hyjmë, si thonë, një fjallë në kopshtin e tjetërit. Me këtë pun duhet të mire drejtësia. Poli, me diut mund të kërkohet përgjegjësia në planin politik dhe moral. Dhe ju përgjegjë kësaj. Dhe bërë dy gjëra, si që djetë. Dha dorëqen si ministrë dhe u vu vullnetarisht në dispozicion të hetimit. Kjo do të thotë që për i këti momenti, zoti Mediu, nuk ka imunitet parlamentar? Ose është i gatshëm të lërë atë? Imuniteti ti ekziston, sepse nuk është në dorë të Fatmirit të thotë që unë nuk kam më imunitet. Imuniteti është një pajisje që i jepet deputetit dhe ishte detyruar të mbaj atë sa ko është deputet dhe sa ko janë në fuqi këto ligje. Në rrasë se prokuroria do të kërkojë heqjen e imunitetit, zoti Mediu, Grupi Republikan do votoj për heqjen e këti imuniteti? Unë besoj se po, sepse Fatmiri vetë është vënë në dispozicion të prokurorisë, e ka thirur prokuroria dhe i ka dhenë spjegimet e tja. Kështu që a i nuk i më njanohet kësaj. Me gjitha të, ne duhet të presim që të bëhet drejtësi, të dalë në sheshe vërteta, dhe kësajere duhet të dalë me dojë mosë. A është e mjaftush me dorejqe e Fatmir Mediu, të dikota? Pas këse ngjarje? Unë them se kur ndodhin gjërat të mëdha, asë njëherë nuk mund t'i ngarkohet përgjegjësia një individi të vetëm. Qoftë edhe ministri drejtues i linjës? Ka një rreth njerëzish që e kanë shkaktuar këtë.
dhe që mbajnë përgjegjësi se cili shkallë shkallë. Por të gjitha këto tani përbëjnë temën e hetimit në prokuroria. Dhe unë them, përderi sa nuk ka një vendim gjyqi që ta bëj fajtor Fatmir Mediun, a e në bazë të kushtetutës tonë, ashtu si që shkruhet dhe në kushtetutat e gjithë vëndeve, prezumohet si njeri i pafajshëm. Deri në momentin që të meret një vendim gjyqi që dhe ta deklaroj fajtor, ose jo fajtor. Këtu tani, e vetë mja gjithë që kërkon Fatmiri dhe jo që kërkon Partia Republikane, me që t'i blendi po e përmënd shpesh, është që këtu të bëhet një hetim rigoroz dhe i paanë. Nëse ju do të ishit... Deri ku besojmë ne në këtë, këtë po deshëm... Nëse ju do të ishit prokurori përgjithshëm, zoti Gota, pra nëse ju do ishit në vend zonjës Rama, çfar do të hetonit dhe si do të hetonit? Do të hetoja tër procesin. Si ishte mundur që kjo të jetë zhvilluar në sy të gjithëve? Si ishte mundur të jetë zgjedhur kjo pikë për qëndrimit? Si ishte mundur që të grumbullohej në një vend 4000 ton eksplozivë? Si ishte mundur që të mblidhet atje barut në kontejner, të cilët janë me të vërtet bombat më të rrezikshme që mund të bëhet, dhe një barut i vjetëruar 40 vjeçar, i cili eksplodon edhe me kontakt me element të natyrës. Mund të eksplodoj edhe duke e lënë në diell. Si ishte mundur të jetë trajtuar kjo në marrëzi totale krejt të pa imagjinueshme? Dhe nëse unë pyes si ishte mundur, zoti Gota, cila do ishte përgjigja juaj? Unë do them që këtu kemi të bëjmë me një veprimtari mafioze, krejt të verbuar të rezikshme, tham për këtë palën që ka marrë përsi për të bëjt demontimin e armëve, si e ka trajtuar. Tani, problemi për mua ndajnë... Shto me thënë veprimtari mafioze dhe rezikshme? Do me thënë të bëjnë kontrabandë dhe të nxjerrin pare në demontimi i armëve, të shesin këto pjesë të predave, të ungjin, të shesin barutin, të shesin çdo gjë që mund të shitet, në kohën më të shpejt dhe me çmimin më të lartë. Një firmë mund të tentoj të bëj këtë, po duhet ishte Ministria Mbrojtjes për mes Mejkos, të paktën si pas urdrit, që duhet mbikëqyrë të procesin. Tani duhet të hymë këtu në, duhet të hymë në një diskutim teknik, të cilin është vështirë të nxjerrim në krye, dhe më mirë të mos e marim përsi për të bëjmë, sepse unë kam gullur këmë gjithë një në këtë. Unë do doja të shikoja në televizionin tuaj, ose dhe në mass media, një diskutim, le të themi, të katër ekspertve ushtarak, që mund të japin sqarime të plota, nëse qëndron në rreziku, edhe cili është procesi që duhet ndiqet kur merremi me punë të tilla. Dhe ku mbaron përgjegjësia e njërit dhe ku fillon përgjegjësia e tjetrit. Unë një diskutim të tillë të karakterit teknik dhe që do të sqaronte shumë gjëra deri më sot nuk e kam parë. Po sepse përfaqësuesit ushtarak nuk e kanë bërë mbikëqyrjen që duhet bënin, zoti Gota. Dhe nuk e din asë si bëj dhe asë si ndodhë të i proces. Kemi vetëm dëshmit e punëtorve që kanë qenë brënda. Këtu tani çdo pyetje mbart me vete një vargë pyetje shtë tjera. Njëra me arbitshme se tjetra. Se me të vërtet si ka mundur të ndodhë. Si ka mundur të ngrihet atje ajo fabrikë dhe të punoj ashtu si ka punuar. Dhe cili ti tha mendja të grumbulloj në një pikë të vetë me 4000 ton eksplozivë. Që mund të shkaktoni një shpërthim të mërshëm si kur si të shtrishin në apsirë. Jo, le të themi që ajo shkoj disi në thellësi, por mund të hape edhe në vijë horizontale dhe të bënte dëme akoma më të mëdha. Në gjykimin tuaj, zoti Gota. Le të përpiqemi të vëmë disa pikete në bisedën tonë. Tani, unë thash më përpara se Fatmiri dhe të gjithë neve presim që drejtësia të ndryqoj anët e erta të shumëta të këti problemi. Besoni që mund ndodhë kjo? Po. Tani, puna tani për tani është në dorën e kësaj zonjës Ina Rama. Dhe unë kam besim të ajo, dhe së mund të mos kem besim, nuk më lejohat. Veç se që në fillim pash diçka që nuk më pëlqeu. Që ishte? Ishte deklarata e mbrëmshme, më duket, e prokurorisë, që njoftoj se
dosja u transferua në prokuroria e Tiranës në prokurorinë e përgjithshme, sepse ndoshta Zoti Mediu ngarkohet me përgjegjësi të shpërdorimit detyrës. Një prokuror nuk mund të flasë me ndaj folje, ndoshta mundet, mbase. Nuk është një gjuhë. Prokuroria e Tiranës nuk është një gjuhë zyrtare e një mbi një njerëz me imunitet. Unë kam fjalën tani se si po e trajton prokuroria këtë dhe më duket kontakti i parë publik i prokurorisë lidhur me këtë çështje nuk më duk një hap i matur. E para njerë sepse... Zoti Godo, më falë vetëm për një ndërhyrje, mos jeni në kontradikt, po thoni që flasim për një shtetë që nuk funksionon, po flasim për 1001 pikë pyetje që i ngrini vetë, dhe ndërkohë gjeni të keqe një ndaj folje në një deklaratë prokurorisë. Jo, nuk është një gjatje thjeshtë, sepse është thënë që ndofta Zoti Mediu akuzohet për shpërdorim detyre. Do me thënë në mënyrë paraprake, ju tha publikut se ky është njeriu në mënyrë që akuzohet. Nuk më duket se prokuroria ka të drejtë të bëjë një deklaratë të tillë. Ajo ta marr dosjen, ta hetoj dhe mbasi ta hetoj për transparencë leti thot publikut që ky njeriu mua më rezulton se ka shkelur detyrën, ka shpërdoruar detyrën. Ju keni dhe do ta gjykoj në këtë rrugë. Ju keni vërtet shpresë Zoti Godo që drejtësia mund prokuroria mund ta gjej shkaktarin e vërtet? Në qoftë se prokuroria punon me këmbgulje dhe asistohet në ekspert, kjo mund të zbërthehet hallk pas hallke, për të mbritur deri te vërteta e cila zakonisht është shumë e vështirë për t'u arritur. A jeni ndjeni, Zoti Godo, që në këto 17, 18 vjet që ju merren me politikë, asnjë çështje e madhe nuk është zbardhur me prokuroria? Dhe as nga hallkat e tjera, se s'duhet penalizoj vetëm prokurorinë. Kjo është e keqe. Po ju kujtoj ngjarjet e 1997-s, po ju kujtoj vrasjen e deputetit Azem Ajdari, po ju kujtoj shumë probleme të tjera që deri më sot nuk janë zbardhur. Madhore. Pse keni besim se kësaj herë mund zbardhet? Sepse më në fund ky popull u lodh. Ky popull jetoi ngjarjet e 92-shit, jetoi 97-ën, ku përfshihet brenda edhe Otrantua. Ka patur të rënditje dhe goditje më të rënda që mund të pësoj një popull në kohë paqe. Do me thënë, në kjo anë kemi arritur pikë në ngopjes. Dhe tani, prokurorët që meren me këtë, duhet të dinë se nuk lozin atje vetë me karjerën e tyre, ka diçka më të rëndë se karjera. Që është? Që duhet më në fund të i përgjigjen këti populli dhe të thonë të vërtetën, pavarësisht se cila do tjetë kostua e kësaj të vërtete. Pavarësisht se cilët njerëz duhet të merren në hetim. Po në rast se kjo është një aferë e madhe korruptive, Zoti Godo, që përfshin dhe njerëz me pushtet politik. Atëherë zbërthimi do të jetë më i vështirë dhe do të ecë më ngadalë, po është i paevitueshëm. Është i pamundur. Jo, nuk mund ta quaj kurse si të pamundur. Vetëm kësaj nuk i shpëton dot. Sepse tani kemi në të vërtet jetojmë një kohë tjetër në ajo e 92-shit dhe 97-s që kemi jetuar bashkë. Tani janë rrethana krejt të tjera. Kemi një opinion publik që ri e mban vesh dhe gjykon. Kemi një mass media që ri në çdo qoshe gati. Thënë, nuk janë më ngjarjet e kohëve të kaluara që mund të trajtoheshin ashtu si janë trajtuar dhe që dhe kanë quar në këtë gjendje të themi tani ne kur në njëherë nuk do të arrim të kemi një drejtësi të cila të besojmë. Kjo ngjarje është e atill që me të vërtet i vë ata që do të meren me këtë çështje një pozicion të atill që duhet me do e mos të jenë korekt deri në fund. Ndryshe, pa munden? Ata janë brënda për brënda vetë vetës. Unë nuk e di se kush mund të ndryjë në prokurorin e përgjithshme. Ne kemi një presidenti cili garanton se përsa i takon ati dhe në mënyrë specifike për këtë çështje, nuk do të lejohet asnjë lloj ndërhyrje me keqdashje në asnjë palë aty. Kemi një ministër të drejtësisë që shkëlqen në inteligjenca dhe që duket një njeri shumë i përkushtuar dhe njeri shumë i aftë për të komunikuar. Më thënë, kemi element të rritet të cilët mund të besojmë se
do të nxjerrin më në fund drejtsin në Bataku dhe do të vënë në shtratin e dur. Zoti Godo, a e ka nxjerr, ose a e ka dëmtuar në mënyrë të pariparushme karrierën e Zotit Mediu kjo ngjarje, karrierën politike? Le ta lëm të thotë gjyqi. Po flas, jo ligjërisht, sepse ligjërisht pastaj është çështje penale, po flas. Zoti Mediu u ndodh në krye të kësaj ministrie. Dhe kur ndodh diçka nën hijen tënde, do e mos që ti që je në krye, nuk mund ta heqësh veten më njanë. Gjëja e parë që duhet të bësh është të vijesh në dispozicion të drejtësisë dhe t'japësh dorëheqjen. Këtë po e përsëris. Këtë fatmirje e bëri në kohën e duhur. Dhe vetëm kaq mund të kërkohet prej tij. Për më tej duhet të jetë drejtësia ajo që të thotë se a mund të ngarkohet me faj penalisht fatmiri dhe deri ku. Kjo është çështje penale, flas për anën morale dhe raportin me politikën. Moralisht ç'mund të bënte më tepër fatmiri? Zoti Godo, duaj një përgjigje të drejtë për drejtë. A duhet të jepte dorëheqjen kryeministri Berisha për këtë ngjarje? Ose a duhet ta jap, sepse ende opozita. Unë thash jo kur dëgjova këtë këmbgulje të opozitës për dy arsye. Thash, nuk është koha. Sepse emergjenca e parë që duhet përballonte kjo qeveri është të gjendej këtyre njerëzve që ju shkatrua jeta befasisht. Dhe atë që të ndrosh një qeveri do një afat 15 ditë. Këtë kohë ne nuk e dispononim. Duhet me të vërtet të tregoj eficienca me e plot për t'i asistuar këta njerës, dhe na kjo anë mund të them që qeveria u tregua vërtet e aftë. Ajo ka përgjegjësinë e saj pse nuk e parandaloj si shteti në fillim, po na kjo anë është për t'i dhenë hakën, që bëri qmos për të zvogluar dëmin dhe për t'i asistuar këta njerës. Dhe këtë mund t'a bënte vetëm një qeveri që ndodhej në pozicionin e vetë. Veç kësaj, janë edhe disa rrethana politike që nuk mund një politikan të mos i marë parasysh. Janë? Në 4 prill është kjo samiti i Bukureshtit. Pas 4 prillit. Ne do të shkonim me një qeveri, aty apo do thoshim që në Shqipëri ka një destabilitet politik që ka ardhur në një shpërtim i madh, në një gjim e madhe, dhe atje është rëmuj, atje sundon anarkia, nuk ka qeveri, nuk ka kush drejton vendin. A duhet ta jap dorëheqjen në bas 4 prillit? Opozita do dalim datën 5 prill për të protestuar. Më falin, në 4 prill eksakt. Unë për fatin tim nuk bëj pjesë në opozitën dhe nuk do dal me ta të kërkoj dorëheqjen e Berishës. Zoti Godo, nëse ju do ishit në opozitë këtë moment, dhe do kështë ndodhur kjo ngjarje, çfarë do kështë bërë? Do mendoja si një opozitar. Dhe si do mendonte këtë moment një opozitar? Do kërkonte dorëheqjen e Berishës. Pra eksakt atë që opozita ka bërë? Është në drejtë saj. Vetëm duhet zgjedh kohën kur e bën. Që të mos e çojmë këtë vend në anarki, të bëjmë një llogari, të tregojmë një farë durimi dhe të themi që koha pret, le të themi deri në mesin e prillit. Dhe pastaj ne do të ngulim këmbë natë ditë, do banojmë para kryeministrisë derisa të japin dorëheqjen këtij njerëzi. Dhe kjo është e drejtë e tyre. Zoti Godo, një nga pikat që u diskutua mjaftë, është pyetja e fundit para se të futem spotet publicitare, ishte reformimi i shërbimeve sekrete. Një pjesë e përgjegjësisë ju hodh mbi supën e shërbimeve sekrete, ndoshta me drejtë, ndoshta pa drejtë, vetë kryeministri kërkoi reformimin e tyre. Si e kuptoni këtë? Njëherë shërbimet sekrete nuk kanë funksionuar. Dhe me sa më thonë mua, raportet e këtyre të shishit e të shiut të kodi unë, vlejnë më pak në informacion që jepni çdo ditë ju gazetarët. Ose ata lexojnë gazetat dhe pastaj bëjnë raportet e tyre. Të paktën ky është konstatimi i këtyre njerëzve që kanë qenë në qeveri dhe që kanë të bëjnë me këto organe. Kjo një. Tani, Berisha tha duhet të reformohen këto. Me njerë u ngrit opozita dhe tha Berisha do të futë nën kontroll edhe shishin edhe tërë organet e shërbimeve sekrete. Dhe mba se Berisha e ka në mënd një gjithë tilë. Berisha e ka këtë loj prirje për të patur nën kontrol personal gjdo gjë. Por ama, në qofë se një semina kjo, atere mbetet që këto shërbime sekretet i lëm në gjendjen që janë. Dhe nuk mund t'i lëm.
sepse nuk ka shtet në bot që të jetoj pa patur një shërbim sekret të organizuar, i cili e mbron... Po ku e të gjithë zotë i godoj që nuk është i organizuar? Edhe shërbimi sekret amerikan që ishe më i sofistikuar në bot, ka dështuar 11 shtator? Shiko, 11 shtatori tani e dim të dy që ishte një sulmi përgatitur në jashtë. Dhe ata vetë pranuan që nuk kemi qenë dhe aqë sa duhet syhapur. Këtë mund të kishim evituar si kur të kishim bërë këtë e këtë. Ata gjithë një bëjnë analiza, sepse nuk mund të kalojnë pa bërë analiza dhe pa dhe një logaritë plotë. Kjo është një gjithë tjetër. Përsa i takon shërbimeve tona sekrete, këto duhet me të vërtet të riorganizohen. Në varësi të kujtë do jenë, e si do jenë, kjo është një gjithë tjetër. Ka pasur një tendencë... Por them dhe një herë, që asnjë shtet nuk mund të jetoj pa patur shërbimet sekretet vetat. Nuk mund të mbrohet. Në ndodhite e brëndshme, si që është kjo e gradecit... Por ekziston rreziku që duke i pasur shtetit direkt, shërbimet sekretet mund të i përdorë ato politikisht, zoti vëta. Për të përgjuar opozitën, për të kontrolurë... Cila qeveri mund të drejtoj pa patur një informacion? Për shëmbull si kur të kishim neve një shërbim sekret, le të themi të nivelit më të ullët. Një informacion për atë që bëj në gradec duhet të kishte vajtur. Gërdec. Në gërdec. Fakti që asnjëri nuk u bëj gjallë, të tërë kaluan anash dhe asnjëri nuk e pa, nuk pa autokolonat me municione, nuk pa përqendrimin e municione, nuk pa eksportin e këtyre armëve, në qofë se këto nuk i shikojnë shërbimet sekrete kush do t'i shohë. Ka shumë rrasë. Ka dhe organizmat tjera që duhet meren me to, sepse këtu kur të vij puna me dë vërtet, të bëjmë një analiz në pikpamja politike e shoqërore, atëre mund të vij puna të bëjmë një pyetje edhe ati që ka qenë atje drejtor shkolle, si ka pranuar tjeta i me shkollën pra një qendre ku përpunojnë municione, rojtari polici, stacioni policisë Vorës, bashkia e Vlorës e Vorës e tjera. Pas kur si she, ose bën si kur si she? Kjo ka ndodhur në syt e të gjithve, që mund të shite kushdo dhe asë njeri nuk i ka parë. Kjo është tani me të vërtet një loj rebusi, të cilin me do e mos do të duhet asgjidin organet e tusis. Shkëputemi pak sekonda për spotet publicitare dhe rikthehemi sërish në këtë intervistë me zotin Sabri Godo, kryetar i Asamblesë Kombëtare të Partisë Republikane, një intervistë e fokusuar tek ngjarjet e Gërdecit, pasojat që pati në Partinë Republikane, ku zoti Godo bën pjesë dhe është një prej drejtuesve historik, si në raport të kësaj partie me majorancën qeverisë. Rikthehemi pas pak. I me këtu është sërish në transmitim në këtë intervist me zotin Sabri Godo, kryetari Asamblesë Kombëtare të Partisë Republikane, themelues dhe kryetari historik i kësaj partije, një intervist e cilë është fokusuar të ngjarje të Gërdecit, të përgjësia që Partia Republikane ka pasur në këtë ngjarje për syet angazhimin. Pra kryetari aktuali partijës ishe ministri i mbrojtjes dhe për raportet që kjo partijë do të ketë në majorancën. Basë kemi diskutuar për Gërdecin, do doja të futesh edhe pjesa që i takon majorancës, por po i bëj dhe një pyetje. Sa i rënd ka qenë, zoti Godo, Gërdeci, po i quaj, ose ajo që ka ndodhur në Gërdec, për Partinë Republikane, për të ardhmen politike të saj partije? Pas kësaj ngjarje, unë u mora më tepër me Partinë Republikane, se ishte një moment të rënditje, këtë duhet të themi. Më në fund, kryetari Partisë Republikane ishte ndodhi Ministri Mbrojtjes. Dhe nuk mund të bëjmë si kur kjo nuk na takon. Dhe ne mlodhëm kryesin e partisë, morëm atë vendim që e kemi bërë publik, ja komunikuam kryeministrit, dhe bëm edhe një gjithë tjetër. Brënda tre ditëve, bëm mbledhjet e kryesis në të gjitha degët e Shqipërisë. Dhe cilë shëragjit? Dhe unë pash një gjithë habiqme, isha vetë në tre rethe, por raportime tjerë dhe në antarët e kryesis që shkuan në degët, ishin unanim. Unë pash një gjithë me të vërtet që nuk e besoja, sepse gjithmonë kur ndodhin katastrofat tila, do të ketë njerës që të dalin në mbrojtje, po do ketë dhe të atil që do të ngrënë në bitu gjishin akuzus. Ishte një miratim i plot, pa asë një objekcion.
në asnjë antar I Partisë Republikane I qëndrimit që formuluam ne. Dorëheqja e Fatmirit, vënia e tij në dispozicion të drejtësisë, vendimi ynë për të mos marrë pjesë në qeveri sa të zbardhet kjo çështje, dhe që ne do të vazhdojmë të qëndrojmë brenda koalicionit, të përfaqësohemi në nivelet tjera në këtë koalicion, jemi të interesuar që ky koalicion të përforcohet e të shkojë përpara dhe të zgjidhë problemet e mëdha që ka marrë përsipër. Këtë qëndrim, ky qëndrim I yni është miratuar unanimisht për habin time. Zoti Godo, një prej komentatorëve të njohur në vend Mero Baze është shprehur që pas kësaj që ndodhi partitë e vogla duhen larguar nga koalicioni, duhen larguar se sipas tij. Pas kësaj drame që ndodhi në Gërdec, askush nuk do dalin në Shqipëri thotë unë nuk votoj më për Partinë Republikane, po do dalin thotë unë nuk votoj më për Partinë Demokratike. Tani Zoti Mero merr përsipër një gjë të madhe të thotë që të flas në emër të elektoratit të Partisë Republikane. Po në qoftë se do të jetë në skenë a ka një elektorat real të Partisë Republikane? Kam një pyetje në anatimi. Si kur t'i eqim nga skena këto partit e vogla, ku t'i qojmë? Ku t'i qojmë? Nuk mund t'i dërgojmë jashtë vëndit. Mund të shkrijen në partit e mëdha. Duhet të shkrijen. E po është shumë heret për Shqipërinë që të kalojmë në sistemin anglo-sakson të dy partive. Përse? Këtë nuk guxon t'a bëjnë demokracia dhe më të përparuara se neve, Italia, Gjermania, por, Franca. Por, Zoti Godo, partit e këtyre vendeve zhvilluar, janë parti me elektorat të tyrin stabil. Jo parti me elektorat të ardhur nga procesi I Dushkut. Koalicione dhe marrëveshje bëjnë edhe partit politike në vendet tjera, dhe kjo nuk është një çpikje jonë. Çpikje e jonë është Dushku me originalitetin e vetë, por koalicionet partijake janë një gjë e njohur në tërë politikën e perëndimit, në tërë demokracitë. Kështu që Partia Republikane ka një elektorat të vetin të qëndrushëm, dhe unë besoj se tani e mbrapa do t'i përforcoj marrëdhëniet me këtë elektorat, duke qartësuar më mirë profilin e vetë dhe tullin e vetë. Të t'i pyes më pas për këtë dhe për raportet rikompozimit, po insistoj pak në pranin të uajnë qeveri. Ju deklaruat që nuk do t'jeni pjesë e koalicionit qeverisës, pra nuk do mirë një pjesë në kabinet, por do vazhdonit të keni koalicion nivele tjera. Por cila ka qenë arsye që ju nuk pranuat hyrjen në kabinet? Ka qenë arsye që lidhej me faktin që doni që të sqarohet ngjarja apo me faktin që nuk arritët të merrit një post ngjashëm me këtë që kishit? Ne nuk hyjmë fare në diskutimin e posteve. Po të vijë puna atje, ne do t'i themi Berishës dhe partnerëve tanë demokratë, në rast se ne, sikundër deklaroni her pas here, jemi aleatët tuaj më konsekuent, aleatët tuaj më të rëndësishëm, jemi krau djath I juaj, atëherë na vini në kraun e djath dhe jo në fundin e shtëpisë. Po kur të vijë puna që të diskutohet kjo, por tani për tani është tërësisht jashtë diskutimit, sepse ne e gjetëm të udhës të mbajmë këtë qëndrim. Atëherë, Zoti Godo, në rast se sqarimi I kësaj ngjarje ose hetimi I kësaj ngjarje do zgjas përtej një viti e gjysmë, për sa kohë ndan nga zgjedhjet. Do thotë ju nuk do të hyni më në qeveri në këtë legjislaturë? Ne nuk e kemi bojkotuar këtë qeveri. Çfarë do thotë? Ne do të shikojmë si do të zhvillohen ngjarjet në muajt që vijnë dhe pastaj do t'i drejtohemi Partisë Demokratike për të përcaktuar marrëdhëniet tona të mëtejshme me Partinë Demokratike dhe me koalicionin. Marrëdhëniet tuaja të mëtejshme do të përcaktohen nga prania ose jonë qeveri e juaja? Nuk është e thënë. Ne mund edhe të mos jemi fare në koalicion dhe të jemi një forcë mbështetëse në jashtë. Ka gjithë farë lloj formash në politikë për të bashkëpunuar. Nuk është se çdo gjë varet në vullnet ynë. Si reagoj? Ne mund të kemi dëshirën të bashkëpunojmë. Po siç e di, për të bërë marrëveshje, ashtu si dhe për të bërë luftë duhen dy palë. Duhet të përgjigjet edhe pala tjetër me të njëjtën. Si ka reaguar Partia Demokratike, Zoti Godo? Për këtë vendim tuaj. Unë isha tek Berisha atje bashkë me Fatmirin, dhe i tha bëni si të jetë më mirë për ju. Dhe mua më duk një përgjigje e mençur. Që ndofta aty për aty ndihte edhe Berishën për të menaxhuar disi situatën në të cilën ra I vetë si kryeministër.
Ishte i trishtuar zoti Berisha, zoti Gota, nga gjatë takimit? Mua më duket se të gjithë jemi të trishtuar. Unë jam një njeri që kam parë gjatë jetës time të gjatë shumë gjëra. Kam parë shumë gjarje. Por ajo që më ndodh me gërdecin është diçka që ndoshta ka të bëjë me këtë, me kalimin e moshës, kjo ndjeshmëri kaq e madhe. Nuk fle më rregullisht që na 15 marsi. Edhe kur shoh një film që me ty me flak atje, pa dashur mbyll syt. Kam disa ndjesi që është diçka e re që po më ndodh, dhe nuk e kuptoj veten aq mirë. Pse më ndikoi kaq thellë kjo gradeci? Dhe më them që një ndikim kjo e ka patur të tërë njerëzit. Më në fund edhe të kata të rritë që shëtisi në rrugat e përqafohen e qeshin brënda tyre prap punon diçka. Dhe është kjo që ka ndodhur në Gërdec, sepse kjo nuk është një gjë që kalon. Le të themi, le ta lëm një javë, dy javë, tre javë, dhe koha do të bëj të vetën, se cili do shkojë në punë. Jeta do të kthehet në normalitet për të gjithë neve, dhe ka filluar të kthehet, por ama Gërdeci mbetet i hapur. Dhe kur do të mbyllet sipas jush? Asnjëherë? Këto janë gjëra që mbeten për fat të keq në historinë e një vendi. Ka ngjarje të gëzueshme siç do të jetë hyrja tonë në NATO, ka ngjarje të pikëlluara, të tmerrshme, siç ishte 97 dhe siç është Gërdeci. Të gjitha këto, e mira dhe e keqja, bëjnë pjesë në historinë e një e cili do vënë. Një kolegu im, zoti Godo, është prehur që ne po na fusim NATO pavarësisht se nuk e meritojmë. Jo, nuk do thoshja ta mamë kështu. Po nuk do thoshja ama që neve jemi kaq të shkëlqyer dhe kaq të bukur sa NATO-a nuk e bën dot pa ne. Ai miku juaj që ka thënë një të vërtet deri në një farë vendi që janë interesa gjeopolitike të qarta të cilat favorizojnë hyrjen tonë në NATO. Ç'do të thënë për Shqipërinë hyrja në NATO? Do të thotë shumë gjë. Veç faktit që do të themi kemi hyrë në NATO. Jo, është e vërtet që fillon një epokë e re. Në ç'u kuptim? Sepse hyjmë në një organizëm i cili ka rregullat e veta. Dhe hyrja në NATO do të jetë një fest, po të nesërmen në hyrjes në NATO, pastaj ne do të ndeshim në një realitet tjetër. Se më duken janë 1600 faqe standarde të NATO-s që duhen zbatuar. Dhe që kanë të bëjnë... Këtu fillon problem për ne zakonisht. Kanë të bëjnë me zhvillimin politik, ekonomik, dhe me anën ushtarake që më duket mua është e dorës dytë dhe më pak e rëndësishme. Po të kështë qenë kjo më rëndësishme. Ani me gjitha të, në qofë se vëm në balans detyrimet që marim me hyrjen në NATO dhe të mirat që në vinë nga kjo... Cilat jenë të mirat? Të mirat njëherë që çdo gjë që të ndodhë tani neve jemi brënda një familje të madhe. Nuk duhet ta përdor dhe aq këtë termën familje, se po banalizohet familje këtu, familje atje. Por jemi brënda një kuadri të ri. Jemi të inkuadruar me 27 shtete të tjerë që kanë një program të tyren, që kanë kushtet e tyre, që kanë detyrimet, por edhe të drejtat që gëzojnë antarët në. Por ajo që është më me interes ndofta për neve në gjendjen që jemi sot, është që hyrja në NATO me të vërtet të jep një kartë të bardhë për të negociuar me këdo. Një investitor i cili bën disa pyetje para se të vërë një lek diku, për të shumë rëndësishme që Shqipëri ka stabilitet politik, pastaj vinë të tjerat, si është funksioni financiar, si janë komunikacionet, rrugët e tjera e tjera, tani të gjitha këto, a i mund t'i përmledhë një pyetje të vetme. A është ky vend antar i NATO-s? Dhe kjo është një garanci absolute për cilin do investitor të thotë, këtu mund të hyj, sepse këtu rreziqet bien aty për aty, le të themi 70%. Zoti Godo, me qenë se... Dhe kjo është një avantaj i madh, sepse ne na kjo vuajmë. Mos e egzagjerojmë pak me këtë tezë, zoti Godo, mos po i japim NATO-s më shumë peshë se sa ka realisht. Unë them se kjo është një gjë e mirë, por që dikush ndofta do të thoshja mjaft e mirë, bile,
por gjë dikush ndofta do të arriti këtë për, për te i vlerave reale, për interesat e veta politike, se edhe është një loj që edhe mund të bëhet. Zoti Godo, me qënë se po diskutonim për raportit e mazhorancës me partitë e vogla, rikompozimin e qeverisë të tjera, duhet të pyesja, eksperimenti i këti koalicioni, a ishte i gabuar dhe i dështuar? Pra eksperimenti që partia e madhe që ka fituar zgjedhjet i jep disa prej posteve kyçe partive më të vogla. Mbrojtjen e kishit ju, arsimin e ka partia Zotit Pollo, shëndetësinë e ka partia Zotit Ndoka, mjedisin e ka partia Zotit Gjuveli, punët dhe shanset e barabarta, punët sociale të shanset e barabarta ka partia e drejtave të njerëzit. Pra një seri ministrish kyçe, do thoja, ose dikasterish kyçe që drejtohen nga lehatë. Kjo është vetëm njëra anë e, le të themi, e dobësive të këti koalicioni. Së parit njëherë të tërë komponentët e këti koalicioni nuk mund të vjenë në një masë të, si kur i ka prerë një gërshërë, në një masë të barabartë, se cili do ka peshën e vetë. Dhe kjo është provuar në, në zgjedhjet, në elektoratin që siguron e tjera e tjera. Kështu që mua nuk më duket se Ministria e Mbrojtjes ka qenë për neve një lloj shpërblimi më tepër nga çna ka takuar. Jo, po them jo për ju konkretisht, po a është një gjë, një lloj eksperimenti i dështuar në përgjithësi? Është i sforcuar. Tani ti mund të jesh në koalicion, por në qoftë se ke vetëm një ose dy deputet, se aq e ke fuqinë tënde elektorale, mbase mund të kënaqesh edhe le të themi me një pjesëmarrje në qeveri pa një portofol ministror. Nga kjo anë ka patur kërkesa një çik të tepruara. Pastaj koalicioni ka manifestuar dobësitë veta në disa drejtime që nuk ka funksionuar politikisht si institucion. Dhe divergjencat që ka patur brenda partive kanë mbetur mbuluar. Nuk u është dhënë e drejta aleatëve të diskutojnë me zë të lartë për idetë dhe programet e tyre që mbrojnë. Ne aktualisht kemi disa çështje për të diskutuar me Partinë Demokratike, për shembull, dhe që janë shumë serioze. Për shembull, problemi i pronave. Tani këtu problemi i pronave s'ka dashur Partia Demokratike, zoti Godo, apo keni harruar ju ta ngrini? Jo, unë besoj se brenda këtij realiteti kur ndodhemi ndërmjet Partisë Socialiste në një anë dhe Partisë Demokrate në anë tjetër, që bën ligjin 7501 dhe që e mbrojtën se cila kur i erdhi radha në pushtet me këmbngulje dhe e zbatuan me forcë, brenda këtij realiteti ne kemi propozuar disa ndryshime për ta bërë këtë disi sa më pak të dëmshme. Por tani vijojnë dhe sot e gjithë ditën të kemi disa fenomene që janë krejt të papranueshme. E dini ju se qina tetori vitit kaluar pronarët nuk kanë të drejtë të paraqesin më kërkesa sepse ka skaduar afati? Përse rrinit qeverisë o t'i godo kur aprovua, kur nuk pështuje kjo afat? Ani, kjo mund tjetë një qikë dhe dobësia jonë, por në kanë bajtur me fjalë, me sot, me nesër. Por ama, vetë Partia Demokratike duhet shikoj këtë, që nëse nuk funksionon kjo organizmi i pronave, është e blokuar ekonomia e vendit. Por, dhe që të mirë ka Partia Demokratike në këj fakt që sa po përmënda, që qena tetori e deri tani, kjo agjensi e pronave që u kryua enkas në qeveria, po thuaj nuk funksionon. A është kartë e pronarve, një kartë elektorale, zoti Godo, që e përmënd një sasini në pushtet dhe kur vjen në pushtet e haroni? Jo, do të më lesh të them dy gjira që janë me të vërtet shumë të mpreta. Fakti që ky institucion është i blokuar, sepse nuk është zgjatur afati si kundër u premtua, dhe e dyta, u muar një vendim tjetër që të kalohen pronat e disponushme deri tani komuneve dhe të shpëndajnë ato. Pra u shkatrua dhe i pak fond që mund të ishte për të kompensuar pronarët. Kështu që kjo është një konflikt serioz i yni me Partinë Demokratike, ashtu si që jemi në konflikt edhe për reformën zgjedhore. Këtë dojë të pyse si një nga pyetjet e fundit, ose një nga temat e fundit, ligji elektoral. Nuk po flasë reformën zgjedhore. Nuk mund të pajtohemi me ligjin që ka propozuar Partia Socialiste, përse jo, dhe që deri tani e ka miratuar në heshtje, por që nuk, ende nuk kam mbajtur një qëndrim të drejt për drejt Partia Demokratike. Përse jo, zoti Godo? Për faktin e thjeshtë se me këtë ligj,
proporcionalin rajonal që duhet. Për të marrë një deputet në Kukës, duhet të marrësh 30% të votave. Në Dibër duhet të marrësh 20% të votave, e kështu me radhë. Cila nga partitë parlamentare të sotme arrin një nivel dhe një kuotë të tillë? Partia Demokratike dhe Partia Socialiste. Atëherë rrofshin këto dy parti dhe gjithë partitë e tjera duhet të ishin në skenë. Pse duhet çdo parti deputet në kuvend që vjen nga Kukës? Sepse këtu kemi të bëjmë me një gjë serioze. Dhe nuk mund të trajtohet ashtu si tham një çik më parë. Unë kam bindjen e thellë se ky vend ka nevojë të paktën edhe për 15 vjetët që vinë të ketë një pluralizëm parlamentar. Jo një pluralizëm të çoroditur. Pluralizëm parlamentar zotë Gojma apo interesa parlamentare? Sepse po vëmë re deputet që lëvizin nga një parti politike në tjetër në bazë të interesave, jo të ideve politike. Kjo është një çështje tjetër, kjo është degradim pastaj i personalitetit të deputetit. Por që ka sjell ky sistem? Kjo është një tjetër gjë, por që ka sjell ky sistem? Po ne themi ky sistem të ndërrojë. Po ajo ama të bëjmë një sistem që të përjashtoj totalisht partit e dyta në skena politike, të përjashtoj në parlamenti, ose të detyroj të hanë me domosdova të supë që do të japë partia me madhe për të ngërën. Kjo nuk duhet të ndodhë. Ne kemi nevoj, si kundër thash, edhe për vitet që vinë, të kemi 7, 8, 9 parti parlamentare, që do të thotë të kemi një përfaqësim sa më të gjërë të elektoratit në parlament, që të mos e ketë monopolin e bërjes ligjeve asnjë forcë politike, dhe të mos ndodhë që sot e ka njëra parti dhe pastaj vjen tjetra dhe ajo fillon e ndryshon ligjet nga e para se Soti... ka ide. Duhet të ketë një regullim më të mirë të jetës parlamentare dhe të funksionit parlamentar për të garantuar një zhvillim normal të demokracisë në Shqipëri. Sot e godo, në rrasë se nuk funksionon dushku, sa parti parlamentare e kalojnë pragun për i 2.5% që aktualisht? Në qofë se bëj një logari aty për aty, do të thoshja që nofta 5 ose 6 parti mund të kalojnë, por kjo mvaret në pragu që do të vjetë. Në qofë se steka ngrihet më lartë, atëre do mos do më pak parti do të kalojnë. Po në qofë se lihet në nivelin e sotëm, them që 5-6 parti mund të, po kjo dependon gjithnjë në sistemi që do të adaptojmë, qëfar sistemi elektoral do të kemi. Nëse unë ju pyes ju personalisht, pyetje e fundit, se që sistem do preferonit, që do më thoshit? Këtë që është sot. Aktualin? Këj u provua në 92-shin se është një sistemi mirë. Këti duhet i bëjnë disa nërishime, duhet i bëjnë disa regullime, duhet të depolitizohen organet që miren me procesin zgjedhor dhe me numërimin e votave, kjo është e domosdoshme të bëjnë dhe kjo është e para. Dhe në qofë se bëjnë edhe 2-3 ndryshimet tjera, atëre mund të themi se Shqipëria mund të eci për para me këtë ligjë dhe të arrij ditën që të thotë se më në fund ne ja dolëm të bëjmë votimet të lira dhe të drejta. Dhe përfaqësia që kemi në parlament dhe qeveria që kemi mbi krye janë tona dhe duhet i përkrajmë e të mbështesim. Ligjet i bëjnë njerëzit, zoti Godë, dhe me sa duket njerëzit mbeten gjithmonë problem këtë vend, politikanët në këtë rast. Por nuk mund derisa nuk rregullojmë dot njerëzit, do të rregullojmë ligjet. Atëherë ju falenderoj. Nuk mund të bëjmë anasjelltas. Ju falenderoj që ishit sot i ftuar në emisionin Opinion Plus, jemi prej 55 minutash në transmetim. Dhe shpresoj që do rishihemi sërish. Kemi kaluar kohën. Ju faleminderit. Nderuar televizionistë, keni ndjekur këtë intervistë me zotin Sabri Godo, kryetari i Asamblesë Kombëtare të Partisë Republikane, një prej njerëzve më të rëndësishëm se partia që themelues dhe kryetari historik i saj, i cili ka folur për ngjarjet e Gërdecit, për pasojat që kjo ngjarje ka pasur në Partinë Republikane, kryetari i cilës ishte njëkohësisht dhe ministri i Mbrojtjes, për raportet që kjo parti ka me Partinë Demokratike, për ligjin elektoral si dhe për integrimin ose për antarësimin e shpejtë Shqipërisë NATO, ftesën për cilën Shqipëria pritet ta marrë ditën e njëjtë mbas ditën samitin në Bukureshtit. Do rishihemi sërish të hënë në ardhmën në orën 22. Natën e mirë, të miru pafshim.